nuk e gjeti dashurin sezonin e shkuar, ish konkurentja rikthehet sërish në emisionin e dashuriz. Ana Leshi është një nga emrat që u komentua më së shumti gjatë episodit të shkuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo nuk arriti të gjente dashurin gjatë sezonit të parë dhe si çdukë do ta provojë sërish shansin këtë sezon. Ka qenë Olsa Muhameti ajo që ka thënë disa javë më parë dhe ka shprehur mundësinë që konkurrentët e sezonit të shkuar që dolën veçar të riktheheshin në program. Së fundmi, Ana ka postuar në Instagramin e saj një video ku duket me Olsën. Me shumë mundësi shumë shpejt, edhe Ana do të jetë sërish në mesin e konkurrentëve të emisionit të dashurisë për të gjetur edhe ajo më në fund dashurinë e saj.